Përshëndetje shikuesta nderuar me emisionin Pro Vita, të cilin kësaj radhe do ja dedikojmë javës ndërkombëtare të motrave dhe akushereve. Javë kjo kur si shoqata e motrave medicinale, teknikëve dhe akushereve në vendin tonë, por gjithashtu edhe dhoma e motrave e shumë profileve tjera mjekësore shënojnë këtë javë me një sër aktivitetesh, por se për cilat aktivitete bëhet fjalë, çfarë krejt është organizuar gjatë kësaj jave, ne do të mësojmë nga kryetarja e kësaj shoqate, motra Velka Lukic, e cila gjithashtu punon në klinikën e sëmundjeve të psikiatrisë. Nderimet e mia, dobar den, blagodara sho odvojit të vreme da e realizirame ova emisija. Jas, mnogo vi blagodaram, mi posebno mi je čest i zadovoljstvo što ekipata në MTV2... Ju falemdroj. Kam knatësin që ekipi TVM2 erdi në hapsirat e shoqatës tonë, tani kur kemi shumë aktivitete. Me qenë se tani ju për shihni edhe vetë punën tonë, të cilën nuk mundemi të promovojmë shpesh herë dhe sa herë që duam. Imaf me videno dosta vashi aktivnosti, duri i slednit e denovi ke imate razni aktivnosti, no pred da počneme so vašite aktivnosti, kako ke go zabeležite, odnosno... Pam shumë aktivitetet të juaja, ma di aktivitetet do keni dhe ditet e ardhshme, por para se të fillojmë me aktivitetet që po i realizoni, na thoni diçka rreth shoqatës, sa antari numron kjo shoqat dhe sa në fakt janë aktive ato. Znači, jas vaka bi go definirala, znači, Združenijet na medicinski sestri sekogaš go pratilo razvojot na državata ili republikata za celo vreme. Znači, ova je profesija. Shoqata e infermierëve çdo herë e kanë ndjek zhvillimin e shtetit, që para 80 viteve prej atëherë është transformuar varësisht prej rrethanave në vend. Por prej kur u antarësuar në OKB, ne u ritëm në një shoqatë kombëtare. Pastaj u bëm edhe antare në shumë organizata ndërkombëtare, siç është edhe OBSH-ja. Sa i përket antarësis, në shoqatën antarësimi është në mënyrë vullnetare, do thoja si një lloj vetë shërbimi. Kur ka nevoj motrat për ndonjë shërbim, ato antarsohen. Në këtë pjesë po bëj shaka, por numri i motrave është i madh. Ato e respektojnë shoqatën dhe janë shumë aktive. Brojet në sestrit e varira, ne mëzhëm të qenë broj da kajëm, znači me ju të oku 4.000 sestri sigurno dhe ju me samu sestri zborë. Numri i motrave ndryshon, nuk është i sakt, por numron rreth 4.000 pa i numruar këtu edhe akusheret. Si që thash, numri po ndryshon nga se ca dali në pension, ca ikin nga vendi, por shumë shpejtë ne do e kemi edhe numrin e sakt të motrave e akushereve. Shoqata është e hapur për çdo motër e akushere, të gjitha kanë vendin të ne. Ku e vashiot komentar vë vërskë së ulogata në medicinska sestra? Zonja Velka, cili është roli dhe rëndësia e motrave medicinale? U definicija të kodeksot, ima 4 fundamentalne ulogi në sestrata, to e znači promocija. Motrat kanë 4 përgjithësi fundamentale: promovimin e shëndetit, prevenimin e smundjeve, ripërtrirjen e shëndetit dhe zbutjen e vuajtjes. Përshto, ka dhe odime nije, nije odime në doktor. E gjuto, ne samo ima delovi, znači, to e del, edeno kompleksno, zato što posle sekoje, u stvari, bolnicite se za neguvanje në pacientite. Pse është kështu? Ku shkojmë ne? Ne shkojmë në mjek, pra në spital, edhe aty kërkohet trajtim mjekësor. Përveç mjekëve, edhe motra e ka rolin e vetë në trajtimin e pacientit. Madje, tani kemi edhe përkujdesje shtëpiake, por edhe vizita në vendet rurale, dhe gjithkund kemi motra medicinale. Pra është me rëndësi të kemi motra të edukuara e stërvitura mirë. Pra motra duhet të njehë mirë profesionin, të ketë aftësit themelore, të njohë simptomat, të mund të intervenoj në rastet të caktuara. Por puna kryesore e motrave është përkujdesja shëndetësore. Prandaj këtë javë e theksojmë rëndësinë e preventivës. Ne patëm shumë aktivitete për të shënuar javën e motrave dhe akushereve, si që ishte maratoni, që e logarisim si aktivitet fizik. Pastaj akusheret vizituan shkollat filore dhe ligjeruan për smundjet seksualisht të transmitueshme, duke ndarë këshilla, pastaj realizuan edhe ligjerata në qerdhe të qytetit, si që është edhe higjiena gjysma e shëndetit. Folëm për pasojat nga duhani, rëndësia e konsumimit të ushqimit cilësor, e shumë të tema të tjera.
sogovorničke te drugi za to, a međutim akcentot zašto po ovi aktivnosti nije ih dadovme na prevencijata. Znači imavme trkata, fizičkata aktivnost, da, potencijavme, da. Имаме и покрај тоа, значи, здравје за сите, опфаќа пристапност на секој пациент, полесна, поедноставна до сите институции. Кресорашта тек соим се е сюними јун, ашче дждо пациент такет часје тек дждо институцион шандецор, еде тамар шрбиме мјексоре адекуате еде та сигурта. Прават сите интервенции, да му се олесни на пациентот. Infermierët janë në dispozicion 24/7 në të gjitha situatat vitale, nga lindja e deri në vdekje, gjatë përkujdesjes urgjente ose kronike. Si që të më parë, kjo shoqat ka edhe personat koordinator të qyteteve të ndryshme, por koordinatore e kësaj shoqate në qytetin e Shkupit është motra Leila Sami, e cila njërit është edhe motër kryesore në shtëpinë e shëndetit Shkup. Të shofim se si ajo e komenton këtë javë ndërkombëtare të akushereve dhe motrave medicinale dhe pse jo edhe aktivitetet, ose shofim thjesht ajo qëfar dhe si endim këtë javë të motrave dhe akushereve. Leila? 5 maj dita ndërkombëtare e akushereve dhe 12 maj dita ndërkombëtare e motrave medicinale. Une, na krejt motrat, këtu në shoqatën e motrave, jemi këtë javë të mobilizuara. Na për çdo qytet, në çdo vend, në çdo shkollë, në çdo qerdhe. Me shumë aktivitete? Me shumë aktivitete, po. Cila dhe i kështë vequ? Kemi pas aktivitete të ndryshme, kemi pas na për shkolla edukimin e fëmijëve për larjen e durve. Në për shkolla në njësoj kemi pas edukimin e nxënësve për vakcinimin, edhe shumë tjera. Lila, tashmë 22 vjetë, nëse nuk gaboj, je motër medicinale në shtëpinë e shëndetit dhe ke plot çfarë të flasish dhe të theksosh po. Në aspekt të këti profesioni human dhe të rëndësishëm dhe pjesë e pandar e sistemit shëndetësor. Nuk mund ndahet, do me thënë, motra nga mjeku, mjeku nga motra, po edhe profilet e tjera mjekësor. Po, ashtu është se vdje 22 vjetë, vitit e fundit, 12 vjetë fundit, punoj si motor kryesore shtëpi në shëndetit. Obligime plot, pun plot, sidomos me motrat na gjdo herë këshyrë me kry edhe punt në pun, edhe jashtë punës në shoqat, në odën e motrave, t'jemi aktive gjdo herë, kudo që kemi ftesë na jemi atje. Në regull, këtë kontekst, qëfar do kishe vequar për shemë nga aktivitetet? Dhe sa, në fakt, edhe motrat tona janë aktive në shoqatë, në këto aktivitete? Edhe motrat tona shqiptare janë aktive, po jo shumë. Kisha dha një apel që t'jenë ma aktive në gjdo aspekt, edhe në odën e motrave. Edhe në shoqatë, ma mërmenja, po. Po, edhe në shoqatë t'jenë ma aktive, se kur jemi bashkë, jemi ma të forta, dhe arim çdo qëllim. Në rregull, në këtë kontekst, kur kemi parasysh faktin të jesh motër në një shtëpi të shëndetit, në një klinikë, në një spital, në një ambulancë private, a ka dallim apo jo? Ose motra është motër, kudo që të jetë? Motra është motër, unë ngurem me atë që jam motër, dhe kisha pas dëshirë të kemi sa më shumë motra edhe të mbajmë motrat në shtetin tonë, mos na shkojnë jashtë shtetit. Përmendët ikjen e motrave jashtë vendit. Pa. Si është komenti juaj? Ajo është një tash një problem bit. Problemi i madh që motrat tona këtu kryen në shkollën dhe vazhdojnë në shtetet perëndim. Atëherë si mendoni se do të zgjidhet ky problem edhe a do të zgjidhet? Po, do të zgjidhet, besoj që do të zgjidhet me rritjen e rrugave motrave me kushtet më të mira, besoj që do arritim të bëjmë ta. Lila, faleminderit për kohën që ndatë, e di se patët shumë obligime dhe ju edhe gjitha kolegët e ju e të cilat sot iftova që mbrenda kësaj dite derisa ekipi Provitës është në teren, ti realizoj këto intervista, e me qenë se edhe të tjerat në presin për ti intervistuar, unë do ju falemdroj dhe shpresoj se... Edhe gjitha motrave edhe unë ja uroj ditën ndërkombëtare edhe akushereve njësoj. Faleminderit. Infermieret janë themeli për kujdesjes kualitative dhe cilësore. Infermieret shpëtojnë jetë, përmisojnë shëndetin dhe mirëqenjen. Ndërkohë që akusheret janë mbrojtëse të drejtave të grave.
Dhe tani shikoj të nderuar, qofim se si motra Violeta Kotevska, kryetare e dhomës punonjësve mjekësor, do na informon për aktivitetet, për qëllimin dhe synimet e kësaj dhome. Sestra Kotevska, blagodarëm shumë prifatit të dënimitet e gostin në provita. Blagodarëm në vasë në pokanatë. Bëhet fjalë për një komor, për një dhomë mjaftë të rëndësishme, do shta vazhna komora. Ko e ulogat? Ili funkcijat? Vaka, za da kajeme ko e ulogat, prvo mureme dhe i kajeme në porite, do kaj sme stignati shto sme... Për të theksuar rolin, fillimisht duhet të theksojmë se sa jemi munduar për të themeluar dhe marë ingerencat për të funksionuar. Problemi jodës së punonjësve mjekësor është i njohur që moti. Filloi që nga viti 2004, kur në Struk, në tavolin të rumbullakët, u parashtrua pyetja dhe u formua këshidhi iniciues për themelimin e një ode, ku do të antarsohen më shumë punonjës shëndetësor, të cilët më vonë do të munden të paraqiten si trup regulator dhe me të drejtë ligjore të avancojnë dhe mbrojnë profesionin e tyre. Në 2006, përmes këshidhit iniciues, u kërkua ndryshimi i ligjit të mbrojtjes shëndetësore, kur edhe na u mundësua të jemi pjesë e ligjit të mbrojtjes shëndetësore. Dhe kështu, pasi u ndryshua ligji, në vitin 2008, ne edhe sipas ligjit, ekzistojmë si ode punonjësve shëndetësor, me arsim të ulët dhe të lartë. Te, do me thënë që ju gjithë punëtorët shëndetësor i futni në këtë dhomë, apo jo? Да, видете, во комурата за здравствени работници со средно више и високо образование се опфатени в неколку профили, тоа се 7 профили всушност. Циле? Тоа е една интерреакција помеѓу сите професии. На дома не пунонјезве шандецор јан првшир 7 профиле të професионеве. Kjo është një interakcion i të gjitha profesioneve dhe ne këtu e shohim të themi bashkimin apo shkrirjen tonë, ku të gjithë së bashku mund të veprojmë si në edukim, ashtu edhe në avancimin e statusit tonë, por edhe të kërkojmë një pozitë më të mirë në shoqëri. Mendoj se me këtë interakcion të më tepër profileve mundemi më mirë dhe më shumë të ndikojmë në realizimin e synimeve tona, pra të gjithë së bashku. Tani jeni dhomë e licencuar, ku është dallimi, vështoj razlikave? Razlikata është të nije stojevme vë zakonot za zdravstvena zaštita, me gjitha za da funkcionirate, smedni se nivo centralniot registar. Dallimi qëndro në atë, se ne ekzistonim në ligjin e mbrojtjes shëndetësore, por për të funkcionuar duhet të jemi të regjistruar në regjistrin qëndror, dhe tani ne jemi të regjistruar në ligjin e mbrojtjes shëndetësore, për dallim të disa dhomave tjera që nuk janë të regjistruara. Pra, ne ligjërisht tani mund të realizojmë aktivitetet të ndryshme për të cilat na duhet leje nga Ministria e Shëndetësisë, e cila njerit është partneri ynë. Ne i kemi këto ingerenca, para se gjithasht të mbajmë regjistrin qendror të gjitha profileve, pra motrat, fizioterapeutët, teknikët farmaceut, laborantët, teknikët e dhëmbëve, akusherët dhe teknikët e rentgenit. Во комората значи се опфатени 7 одбори, кај што се опфатени сите здравствени работници според својот профил и својата професија. Овластувањата ги имаме сега за водење на единствен регистар, со тоа што понатаму, значи со давање на лиценца. Në odën ton tani ipen edhe licencat për punonjësit shëndetësor si pas standardeve të cilat përkojnë me standardet evropiane. Pastaj merren parasysh edhe aftësitë, edukimi i nevojshëm, të cilat kandidati duhet t'i plotësojë domosdo që të mbajë gjallë licencën. Oda jon tashmë funksionon pa probleme, ne kemi plane aktivitete të cilat i realizojmë pa ndërprerje. Kushto vo skuad so Ministerstvo za zdravstvo gi ispunuvam. Në rregull, përveç këtyre çështjeve që i përmend, të cilat janë ingerencat e juaj tjera, koji se vaši të drugi ingerenci osvene li vodenje na registar i davanje në li licenci i tako nato? Jesme, kako jedan, da rečem, subjekt koji što je paralelno, znači od jedna strana se grižime ne li za naše to členstvo, druga... Ne jemi si një subjekt i cili paralelisht kujdesimi për antarsin ton dhe njerit jemi partner me Ministrinë e Shëndetësisë. Ne kemi për krahjen e Ministrisë për realizimin e kërkesave tona si od e punonjësve shëndetësor, por gjithashtu kemi edhe obligimet tona ndaj Ministrisë, nga se planet dhe kërkesa tona mund të përkrah Ministria vetëm nëse ato përpilohen në bas të kërkesave dhe standardeve evropiane e bashkore, pra si në avancimin e arsimit, kodeksit etik, aftësive e kështu me radhë. Etikët kodeks, moralnite vrednosti, se e ona koje shto može da se gorde ili pak da se unisht jedna profesija. Keni bërë shumë përpjekje, deri sa nuk ju pranuan si dhomë e punonjësve shëndetësor. Në këtë kontekst, cilat janë kërkesat e ju e në
drejtim të qeverisë në ovoj kontekst, koji se vashite baranja do vladata, odnosno do Ministerstvo za zdravstvo, i koliko Ministerstvo za zdravstvo gi prifatje vašite, da kažeme, zašto da ne kažem i kritike ili baranje? Ка ние сме тука во однос на подигнувањето на професијата. Точно е дека социоекономскиот аспект треба да биде зафатен, да биде опфатен и преку комората. Кријесиш, сјуними јун, është që ne të promovojmë sama tepër profesione tona, të japim një vull se ne jemi pjesë pandashme sistemit shëndetësor në shtetin ton. Nuk jemi ndihmës, por profesion i veçant dhe japim kontribut të rëndësishëm në shëndetësi. Me aktivitetet tona, si që janë edukimi, seminaret, promovimi shëndetit, kultura spitalore e shumë organizime tjera, ne do të ndikojmë në përmirësimin e mbrojtjes shëndetësore dhe e gjithë kjo është benefit para se gjithash për pacientët dhe popullin tonë. Cilat janë në projektet dhe aktivitetet cilat do i kishit shpalosur për emisionin Provita? Koji se tje projekti, odnosno aktivnosti, shto bi sakala da gi spodelite so gledačite në Provita? Морам да се пофалам дека Националното здружение на медицински сестри, кое што е во основачите на оваа комора, има голем број на проекти, голем број на брошури, акции, континуирана едукација која што ја одржува. Ние сето тоа сакаме да го регулираме, да се биде воведено како план и програма. Мун та лјавдрохем ме шочатане мотраве, медицинале, техникаве дhe акушереве на нивел републикан. Me aktivitetet e tyre, projektet që i realizojnë, broshurat e tyre që i publikojnë, të gjitha këto ne i vendosim në regjistrin ton si aktivitete që e përmisojnë gjendjen shëndetësore në vendin ton. Rast konkret, shënimi javës ndërkoptare të akushereve dhe motrave që u shënua me një sër aktivitetesh. Duke e theksuar maratonën e mbajtur, ditë më parë, ligjëratat e mbajtura në qerdhe të qytetit, me temën higjiena është gjysma e shëndetit, fushata për ngritjen e vetëdijes së të rinjeve për rëndësinë e veprimit të drejtë për mbajtje në jetë në raste urgjente ose dhënje së ndihmës së parë e aktivitete të tjera. Sinqerisht që ku e së ndëruar është një knasi e veçantë e imja që pata rastin ti takoj shumë motra në shumë institucione shëndetësore dhe pata mundësi që sa do shkurtimisht të njoftohem drejt përse drejti me punën e tyre dhe gjithsesi pse jo edhe me aktivitetet, po nga ana tjetër edhe me mesazhet e tyre, por gjithsesi edhe me problemet me cilat përballen ato gjatë kryerjes së këtij profesioni jashtëzakonisht human. Dhe tani me këtë do doja të paralajmëroj edhe intervistën e radhës me motrën Suzana Shabani, e cila na vije nga klinika e psikiatrisë këtu në Shkup. Me të do të flasim për atë se si është të jesh një motër në një klinik të këtij motër kryesore, si organizohet puna e tyre në një institucion të këtij, por gjithsesi edhe për një libër të cilin ajo e ka botuar, por për të, domethën do të flet ajo vetë dhe normal ju do të qëndroni me Provitën për të na ndjekur se çfarë do thotë motra Suzana Shabani. Shkurtimisht detyrat e një infermiere ose një motër medicinale. Një motër e cila punon me në këtë problematikë është e përgatitur me dije dhe me sjelljen e ative që t'ju mësoj pacientave dhe familjarëve të ti të kenë informata të sakta për trajtimin dhe gjatë trajtimit kur lëshohen ato në shtëpi të kenë kujdes nga familjarët për marrjen e terapisë të rregullt. Nëse ka ndalje të terapisë, atëherë kërcohet situata e pacientëve edhe përsëri kthehen në spitalin tonë. Diçka tjetër që mendoni se është më rëndësi të di në këtë kontekst? Po, shumë më rëndësi se ato shpesh herë janë edhe të haruar nga familjarët, edhe ne jemi familja e tyre dhe duhet të kujdesemi në përgjithësi, edhe për sjelljen e tyre, për higjienën, për aktivitetet që organizojmë në përreparte dhe në spitale. Ashtu që motra është pjesë e një tim multidisciplinar ku merë pjesë edhe psikiatri, punëtorët social dhe psikologët. Kemi edhe fushën sportive ku mjeren pacientet me sport, kemi edhe salë sportive, kemi edhe terapi okupacione për pacientët dhe punojnë shumë punëtore. Në rregull. Ka edhe meshkuj të cilat me gjatë kohës janë mësu punojnë
punë gra. E ka më vështirë ato apo jo? Jo, ajo është një knaci edhe për ato. Po edhe për neve, edhe çdo fest bojmë edhe shitjen e punimeve të tyre, ashtu që është një knaci se me ato mjete, motrat edhe punëtorët sociale organizojnë shëtitje për pacientët në për qytetet të ndryshme të Maqedonisë, po edhe një herë në vit i qojnë 2-3 dit të bojnë pushim veror. Suzana, do të thotë kjo se motra medicinale në një mënyrë apo tjetër mund të jetë edhe një farë lloj kujdestare një pacienti. A i bie kështu? Ashtu është edhe rendi i punës, se çdo infermiere ka kujdeset për një grup të pacienteve. Në rregull. Atë shkojmë me këtë libër, të cilin e ke shkruar, por është në gjuhën angleze, do me thënë broshur për motrat medicinale edhe personat teknik. Po, çfarë përmban kjo? Unë një kohë të gjatë kam punuar në qendrën përvërsit nga droga, e cila gjendet në Kisela Vot, isha një periudhë të gjatë me këto klientë, edhe përvoja ime, më dha si idej që të shkruj në këtë, për këtë problematikë, ashtu që më ofru nga Gjermania të më botojnë pa pagesë. Tash pregadis edhe në gjuhën Shqipe, po edhe në Maqedonë, besoj... Qëfar përmban këj liber dhe cilat janë ato segmente, shkurtimisht normal, se ndo një emision tjetër ndoshta do kemi rastin të detajet i marim nga... Në librin janë përdorimi i drogave, se si fillon, cilat janë shkaqet e fillimit, marrëdhëniet e konsumuesve me familjet, llojet e drogave, cilat merren, mënyra se si merren drogat për trajtimin edhe shumë tjerë. Shumë çka tjetër po beshof, po shpresoj se në një të ardhme të shkurtër do kemi edhe librin në gjuhën shqipe dhe në gjuhë të tjera dhe pastaj do jemi domethënë në emision të drejtë për drejtë ku do na shoqërojnë edhe pyetjet e shikuesve. Akusherët sigurojnë kujdes për gratë dhe lehonët me respekt për shumë llojshmërinë kulturore dhe gjithashtu punojnë në eliminimin e praksave në vetë kulturat. Le këtu pra nesh, sot kemi edhe motrën Sonja Gergjevska, jo vetëm antare dhe aktiviste shoqatës motrave në vendin tonë, por gjithsesi edhe kryetare e seksionit të kardiologjisë. Do të thotë jeni edhe motër kryesore në klinikën universitare të kardiologjisë. Çfarë do të thotë kjo javë për ju personalisht dhe cilat janë ato aktivitete ose porositë të cilat do të kishi dashur t'ja ti ndani me shikuesit e provitës? Pa, blagodaram za pokanata. Имаме многу активности оваа недела. Оваа недела се назначени активностите, на кои ние имаме активности преку целата година. Faleminderit për ftesën. Kemi shumë aktivitete për këtë javë. Kjo javë po theksohet me aktivitete të ndryshme, por ne kemi aktivitete gjatë gjithë vitit, nga se punojmë në edukimin e motrave dhe akushereve. Do me thënë, ne gjithmonë jemi aktive. Por këtë javë e theksuam që të angrisim vetë dijen edhe të punonjësve shëndetësorë se edhe ne egzistojmë si profesion i veçantë, i pavarur në pjesë të madhe nga profesionet e tjera. Por gjithsesi të angrisim vetë dijen edhe të popullatës se profesioni i ynë është i rëndësishëm edhe për popullatën, për pacientët të cilët drejtohen tek ne. Почнавме со многу активности, со го одбележавме со 4 мај. 4 мај го одржавме, се одржа маратон. Филуам ме шум активитете, јава не шенуам ме 4 мај, ку мбајт маратона дhe ку на мënyр активе морën пjesë duke врапуар рëth 30 apo 20 motra e teknik, nga e gjithë shoqata jonë. Dhe me ne, që ishte knatësi e veçantë për ne, garuan edhe vetë pacientët, duke na përkrahur në vëngritjen e vetë dijes për profesionin tonë. Во текот на целата недела имаме активности. Многу колешки имаат предавања за
Gjatë tërë javës kemi aktivitete. Shumë koleg kanë bajtur ligjërata në temat të ndryshme, te fëmijët në klasat më të larta, si që është tema smundjet seksuale, pastaj ligjërata për mbrojtje në jetë ose Basic Life, që kishin për qëllim të edukohen të rinjt, pavarësisht se ku gjenden, nëse ndokush ka nevojë për ndihmë të parë, të dinë se si të reagojnë. Pastaj kishim edhe ligjërata tjera që vlenë të theksohen, janë ato që mbajten në qerdhet e vendit, ku fëmijët i mësuan për rëndësinë e mbajtjes së higjienës dhe se higjiena është të gjysma e shëndetit. Pra, si t'i lajmë duart, si të mbajmë higjienë. Edhe këtu, ne, të them të drejtëm, ishim më të lumtura. E gjithë kjo u realizua për mes lojave me pjesëmarrje interaktive. Nije tuka vehme najsrek, një iskreno. To asë se udrža niz igra, niz interaktivnost, tako da toa beshe jedan od najubavite činovi. Завршуваме со 11 мај. Не активитетот и перфундојм ме 11 мај. Дhe ме 12 мај ку до тјеми мисафир на организатан комунале на Дивар. На општинската организација во Дивар. Ан регул ашт ме рамси мотоја е си вјетме шендет пр та гјиц. Под мотото здравје за сите. Што всушно значи тоа? Тварда тоа тоа значи дека ние знаеме препораката на Светската здравствена организација дека здравјето не е само отсутство на болест, но и е благосостој. Кјо до ме thën се не е дим рекомандими на организатës ботрore të shëndetësisë se shëndeti nuk është vetëm mungese smundjes, por është edhe gjendje psiqike, sociale, fizike. Do me thën ne këtë e dëshirojmë për të gjithë qytetarët, pavarësisht se ku motra medicinale punon, në preventiv apo në shëndetësinë terciare. Pre aty fillon e përfundon te ne. Për kushtimi ynë, është shëndeti plot për të gjithë në të gjitha fushat. Rregull, kemi motra medicinale në klinika, kemi motra medicinale në ordinanca të përgjithshme ose mjek familjar, pastaj kemi edhe motra ose akushere, kanë një dallim. Po, sikur e kam përshtypjen se ju nuk po ndiheni aq të rëndësishme për mjekët, për institucionet, po ndoshta ndonjëherë edhe për qytetarët. Точно така, ние се судираме со тој проблем, посебно во изминатите години. Сакт, не балафачуеми ме кët проблем, сидомос витеве të фундит, ку на мнира të ndryshme у мундуан të анашкалојн професионин тон, та нën влерсојн, по ме гjithat, aktivitete тона тани jan të shumta dhe професионале dhe kan për qëllim të rikthejn shkëlqimin e професионit, për shkak se ky është një професион ku gjithçka fillon, por edhe mbaron me ne. Се почнува од нас и завршува со нас, без разлика, значи, ние не го негираме. Ne nuk e mohojmë personelin tjetër mjekësor, sidomos mjekët, por gjithashtu fillon dhe mbaron me ne gjithçka. Ne e pranojmë pacientin, i ajapim kujdesin shëndetësor dhe ne e përcjellim në shtëpi. Do me thënë, ne jemi ata që e kryen pjesën më të madhe të punës rreth pacientëve. Ti jeste ti ai koji obično vikat na vas, i pacientit, i lekarit, i sitë. Ju jeni ata ose ato të cilat zakonisht, do të thonë, edhe zhurmën më të madhe e marrin, do të thonë, si nga pacientët që ne ne povredova toa mnogo, ne ne povredova toa mnogo, zato što nije znajeme deka pacientët se vë nekoja specifična sustojba. Nuk në lëndon neve shumë kjo sjedhje, sepse i kuptojmë pacientët të cilët vinë në spital apo ambulancë, të gjithë janë të brengosur, madje edhe familjarët. Familja ka të drejtë të ndjehet e trishtuar, prandaj ne mundohemi ta kuptojmë sjedhjen e tyre, duke u munduar t'u asharojmë gjendjen dhe duke bërçmos që ata të ndihen më mirë. Motër në kardiologji, motër kryesore, në kardiologji, glavna sestra vo kardiologija, kako je? Si është? Pa, znajete, čisto eve na našata klinika, jas kako glavna sestra na kardiologija, imam mnogo rabota. Da, zato što nimame golem obrt. Në klinikën tonë, si motër kryesore, në kardiologji kemi shumë punë. Smundjet kardiovaskulare në mbar botën janë udhëhecse, që do me thonë çdo ditë e më shumë kemi pacient, madje edhe në moshë më të re, fatkeqësisht. U zvoglua dallimi mes gjinive, kështu që përballemi me këtë problem. Shumë të rinë dhe shumë pacient po vinë te ne. Kapacitetet janë atë sa janë, por ne jemi aty. Fatkeqësisht, brenda një viti, 7-8.000 koronografi i kemi. Punojmë 24-7 gjatë gjithë vitit. Imame nekade okolo 7-8.000 koronarografi godišnje.
Ке ни кажете некоја порака на адреса на гледачите на Провита? Нио месаж, ние пороси на адреса Шикоизвеси, мотор медицинали. Па порака. Да го намалат мојата порака за населението е стандардот е тој и ние сме со тој стандард. Поросија име на адреса популата со до иштекјо. Стандард ешт, а е че ошт. Еда не кеме та ниетин стандард. Меѓутат, и поросиста гјith чудетарат, че та ляргојн стресин ат са мунден, сепсе кюј дженерон като смундје. Та дали на натур, те звоглојн факторет е ризикут, të mbajnë llogari për peshën dhe konsumimin e ushqimit, të zvoglojnë konsumimin e kripës, yndyrave edhe të kenë aktivitete fizike. Në maluvanje në sekoj mëzhen provokator në stres. Akusheret i mbajnë në besim informatat për klientet duke mbrojtur të drejtat e tyre për privatësi, kurse për ndarjen e këtyre informatave e përdorin vlerësimin e tyre. Akusheret janë përgjegjese për vendimet dhe veprimet e tyre dhe për konsekuencat e kujdesit të tyre ndaj grave. Po pra, shëndet për të gjithë, vazhdojmë me emisionin Provita, duke ja kushtuar javës ndërkombëtare të akushereve dhe motrave me një sër aktivitetesh për cilat sa do pak folën bashkëbiseduesit tona pak më herë, ndërkohë që këtu pranë me kam edhe motrën Xhemile Salihi në klinikën universitare të kardiologjisë. Xhemile je motër, motiko në këtë klinik, si do e kishit përshkruar për shikuesit e Provitës një ditë pune si motër? Është rënd, nuk është rënd, ose thënë më saktë, përveç çështjes humane të cilën duhet ta theksoni dhe jeni domethënë për një vlerësim pozitiv në këtë aspekt, nga se motrat para se gjithash takohen për së pari herë me pacientin, apo jo, pastaj motra i selekton dhe i dërgon tek doktorin. Këtë kontekst, çfarë do të thënë për shikuesit e Provitës dhe pa haruar ndonjë problem për cilin ndoshta doni që ta publikoni edhe në emisionin Provita? Edhe pse është pa më para se çfarë ditë fillon i lënë gjdo problem anësh familjar apo që pari ke se duhet të takuesh me pacientët, po marë për asish se si ke kalu të natën, është shumë mirë, shumë është një falimderimi madhë, kur po marë për asish se si e kalon me të në kohën intenziv, kur thoj një falimderim të madhë, kur dalin të busqeshur, kur krihet çdo gjë në rregull, po marr parasysh se sa është mund për neve, ajo është punë e madhe për motër medicinale, që çdo gjë të krihet në rregull. E keni rënd apo jo, do me thënë, balafaqoheni me pacientë dhe sa në fakt e keni vështirë në rastet të caktuara të bashkëpunoni me pacientë? Si pacientët sillen me motrat medicinale? Shpesher kërkojnë nga ju ndoshta diçka që nuk ju tangon juve, po mjeku, do me thënë, ju nuk keni të drejtë për shumë çka, për shembull dhënien e diagnozave apo jo, përveç që të kujdeseni për ta, t'i pranoni, pastaj edhe dhënien e ilaçeve ose terapisë së duhur, por jo edhe diagnozën. A gjeni mirë kuptim nga ana e pacientëve, se si duket kanë përshtypjen çdo herë sulmoheni ju? Edhe pse për fat keq ne jemi të parët që motra medicinale është e para që është në kontakt me pacientin, po duhet disi me rëmbullak su punën që edhe afërsin e pacientit me mjek na duhet me kry për fat që na jemi të parët që vijem në kontakt me pacientin, po prap do them se është shumë falemderim i madhë kur gjdo gjë kryhet në regull, edhe pse kisha dash që më shumë të puna jonë të si motër medicinale shumë të vlerësohet, për shkak se disim në vite me radhë është një farë largimi në edhe pse nuk asë njëherë nuk i në nënvlerësojmë tjertë profesione, po si motër medicinale është shumë rëndë të jesh me pacientin, sidomos kur është në raste kritike, në raste urgjente, më dhe edhe për familjen është
Na jemi ato që jemi që të parët kontaktojmë edhe me pacientin, edhe me pacientin, edhe me familjarët e pacienteve, ashtu që ka raste që rastet e për fat keq tam që mbarojnë me letalisht që mbarojnë me vdekje, na jemi të parët që duhet me komentu, me informu familjarët e pacientit, ashtu që duhet shumë është rëndë për motër. Në aspektin pozitiv, si është jesh motër? Në aspektin pozitiv është shumë mirë se profesioni motër medicinale është një ndër profesionet më humane. Unë ndjehem personalisht, ndjehem shumë e knaqur kur i ndihmoj dikuj, kur vjen pacienti dhe falënderohet. Ka pas raste si motër në intensiv, ka pas raste që mas kohët e gjatë ka arë pacienti është dalë të dera, ka falemderu me zemër, atëherë jemi shumë të lumtura, shumë është gjoja me mirë, me lumtur është kur të bjenë pacientit. Si duhet të reagoj një motër, kur një pacient kërkon ti të regohet diagnoza, nga se ju e dini se pacientët janë të padurushëm, sidomos në aspektin ose në spitalin, në klinikën e kardiologjisë, ju nuk keni drejt apo jo të jepni diagnozë. Si reagoni atëherë, si i qetësoni? Duhet që mos të bëjsh që pacientin ta qetësojsh edhe po ashtu edhe mjekun ta informojsh. Duhet në çdo aspekt të rëmbullaksojsh punën, të afrohesh me pacientin se disit, ta qetësojsh deri sa të... Dhe ja shqaron më mërmenja se ju nuk keni ingerenca apo jo. Po, se na nuk kemi duhet të afrohesh deri në atë aspekt, atë nivel që... Të bësh me dhja që na nuk jemi ato që japim diagnozat, po na veç ndim pacientit duhet të dalim. Sa e aktive në shoqatën? Po, jam aktive. Jeni? Po. Keni marrë pjesë edhe në maratone dhe në gjitha aktivitetet? Po, po. Në këtë kontekst, çfarë kishë të thënë motrave tjera të cilat ndoshta nuk janë aktive në shoqatën e motrave? Ja shof këtu broshura kemi, mjaft shumë, mjaft qarime kemi. Me të vërtet po bëni punë të madhe, po disi nuk po e promovoni vetën si motrë. Duhet sa më shumë të në bashkan gjitën, sa më shumë të afrohe motrat si profesion që është profesion mjaft human, edhe ashtu të bashkohemi, edhe ashtu të vazhdojmë deri në fund. Mirë, Gjemile, ndo një porosi nëse kene adres të shikuzve të Provita, si në këtu pse jo edhe institucionet kompetente, Ministria Shëndetsisë, shoqatat e tjera, mjekët, pacientët. Mesajë ju, a i thjesht? Mesajë im, sa të nderoj motrë medicinalet në sa më shumë. Që kësë të nderuar, deri sa, po qëndrojmë këtu në afsirat e shoqatës motrave në nivel republikan, ne takuam edhe motrat të tjera dhe varësish se cila prej tyre në cilin institucion punon. Këtu kemi edhe motrën Ajshe Krasniqi nga shtëpia shëndetit në Shkup, me cilën vendosëm që të flasim shkurtimisht rreth epidemisë morbilit, por shikuar nga kënd pështrimi i një motre medicinale. Ajshe, para se të ndalemi në këtë temë, të kisha dasht një shqarim të shkurtur, pse pikrisht 12 maj është dita ndërkombëtare e motrave medicinale? 12 maj shënohet edhe si dita ndërkombëtare e infirmierëve, për shkak se ka qenë edhe lindja Florence Nightingale, një reformuese angleze shekulli 18, cila hynë, domethënë, në përgatitjen e infirmierëve. Dhe prej sot e asaj dite, dhe me thanën, infirmierit e shënojnë këtë ditë, po. Si ditë ndërkombëtare. Jeni aktive dhe ju? Motrat e shtëpisë shëndetit? Jemi aktive dhe ne motrat e shëndetit në ditë ndërkombëtare të infirmierëve. Si e kishe përshkuar, dhe me thanë, qështjen si që të cilën e theksova pak më parë, me qenë se jeni në shtëpinë shëndetit, tani momentalisht kemi problemin me morbilin, apo jo, me fruthin, dhe ju jeni motër medicinale aty dhe më mërmenja që i keni, por nuk dojo lodhe me statistika, thjeshtë si nga këtë vështrimi i një motër medicinale, këtë kontekst do i kishe shqaruar ose kishe të komentuar këtë qështje. Në më thana në... Epidemia e morbilit është prima janar, në tre janar, me prej atëherit ne kemi bërë disa aktivitete si shtëpia e shëndetit, të me thanën kemi organizu terene në përshkolla, që thashtu edhe kemi organizu edhe në ndrimet e dyta, të me thanë duke bërë vakcinime në gjitha fëmijëve të cilat kanë qenë të pavakcinuar.
Deri në fillim kanë qenë rreth 16.000 fëmijë të pavaksinuar, mirë po tash ka arritur një numër deri në 13.000, më thamë kemi vaksinu një numër të madh të fëmijëve me pe vaksinë. Po, motër medicinale në shtëpitë e shëndetit, dalon në diçka, ose në çka dalon me motra tjera, të zonë në klinikë, në institucione tjera? Nuk ka dalim shumë të madh, ne jemi, më thamë, njëksi primare, mirë po nuk ka dalim shumë të madh. Bashkëpunimi juaj me motra tjera të institucioneve tjera, për shemë, jo, rasisht ja vetëm në emisionin Provita kemi takuar mjaft të motra, të cilat, dhe me thënë, janë nga institucionet të ndryshme dhe në këtë kontekst me shoqatën e motrave. Dhe me thënë, bashkëpunim kemi me motrat e tjera, kemi dhe me thënë, kemi organizime në shoqatës të motrave, aty kemi dhe me thënë edhe seksionet të motrave dhe aty dhe me thënë në neve, japim idejat e tona, mendimet e tona. Ndë një vërrejtje eventualisht ose kërkes, porosi? Të më thane, motrat medicinale nuk mund të veprojnë pa mjek, gjithashtu të mjek nuk mund të veprojnë pa neve infirmiereve, të më thane, është një ndërlidhje shumë e ngushtë. Të më thane, neve kërkojmë ose apelojmë të respektin, të më thane, ta kemi nga ana qytetarëve, nga ana e popullatës. Por gjithsesi edhe ma mërmendja edhe mjekve, apo? Mjekve, ashtu dhe nga ana e mjekëve, ajo ishte porosia ime. Në rregull, faleminderit Ajshe për këtë intervistë të shkurtër. Shpresoj se radhave tjera do kemi mundësi që të jeni edhe drejt për drejt në emisionin Provita. Edhe ne, pra shikues të nderuar, ose më sakt ekipi emisionit Provita, i uron të gjitha motrave dhe akushereve këtë javë ndërkombëtare të motrave dhe akushereve dhe u dëshirojmë sukseset më të tjeshme dhe një gjë e di se emisioni Provita gjithë herë do jetë me dyert të hapura për të gjitha ato motra, por edhe profesionet të tjera të pandashme nga profesioni i mjekësisë, institucioneve tjera mjekësore, ne do jemi për këtu. Pra unë me aqë sa pata mundësi realizuam këtë emision dhe njerë e gjullet takim të ardhshëm ose të radhës të hënën e ardhshme. Diri atëherë, mirëmbrëmje.